Vendosemi pak në Fier, ose le të themi afrohemi pak në më afër të Tiranës, sepse 10 banorë të njësisë administrative të Sakran janë mbledhur para ditën e sotme në një protestë për kundërshtuar një vendim qeverisë. Është një VKM në fakt për disa zona, por për rastin në fjalë që bën të mundur zhvendosjen e disa shërbimeve drejt njësisë së Levanit, pra që nuk do të kenë mundësi zyra e gjendjes civile të jetë në Sakran, por në Levan. Të revoltuar shprehen se ky është një vendim pra që do të rëndojë edhe përditshmërinë e tyre. Kam në komunikim të drejtë për drejtë kolegen Marcela Topi. Marcela, mirëdita të përshëndes, çfarë mund ta përcjellësh më me detajet? Çfarë ndodh dhe çfarë zhvendoset eksaktësisht dhe cila është problematika, po çfarë u vështirësohet qytetarëve në përditshmëri? Atëherë përshëndetje në studio, ashtu siç e thatë edhe ju pra, 10 banorë të njësisë administrative Sakran janë ngritur paraditën e sotme në qendër të kësaj qyteze respektive, pra për të kundërshtuar vendimin e qeverisë për mbylljen e zyrës së gjendjes civile të kësaj njësie administrative dhe transferimin e saj drejt njësisë administrative Levan. Patjetër që ky vendim është pritur me revoltë dhe indinjat nga banorët e kësaj zone, të cilët të një zëri të indinjuar kanë pohuar se është e papranueshme, pra që për të marrë një shërbim të tillë, ata duhet të udhtojnë kilometra të tëra. Kujtojmë që fshati më i largët i kësaj njësie administrative Gorishova është 27 kilometra larg nga njësia administrative Levan. Kujtojmë gjithashtu se banorët kanë pohuar që Sakrani është një zonë me histori dhe me identitet të fortë, ka 13 fshatra në jurisdiksionin e tij dhe 17.000 banorë, pra është një ndër njësitë administrative më të mëdha të qarkut të Fier, por edhe të mbarë Shqipërisë, dhe është e papranueshme dhe e palogjikshme që të mos i ketë këto shërbime bazë pranë. Ata kanë pohuar përballë kësaj situate se nëse nuk do të ketë një rishikim të menjëhershëm të këtij vendimi, ata do ta përshkallëzojnë protestën e tyre duke bllokuar edhe rrugën dhe më konkretisht autostradën Levan-Tepelen. Ndërkohë, i pyetur për këtë situatë, kryebashkiaku Armando Subashi ka pohuar se me këtë vendim të qeverisë pra do të mbyllen disa zyra të gjendjes civile në qarkun, në bashkinë e Fierit, rreth 20 punonjës, pra nga 20 punonjës, 10 do të dalin pa punë dhe do të sistemohen në bazë të diplomimit të tyre edhe në sektor të tjerë, por për sa i përket protestës së sotme, pra këtij shqetësimi të banorëve të Sakranit, Subashi ka pohuar se nuk do të jetë e nevojshme që të shkojnë drejt Levanit të udhtojnë kilometra të tëra, pasi punonjësit e njësisë administrative të Sakranit do të ndihmojnë, pra do t'i asistojnë për të marrë këto shërbime. Megjithatë, banorët e Sakranit janë tepër të shqetësuar sepse i friksohen edhe largimit të shërbimeve të tjera bazë në vijimësi, çka sipas tyre do të ndikonte negativisht në zonë. Marcela, nga gjithë kjo që pasqyruat, nga reagimi i kryetarit të bashkisë bërë për Report Televizion, dhe duke i hedhur një sy edhe eksaktësisht VKM-s, që nuk është vetëm për këtë zonë, në fakt, por mund jetë për në një zonë tjetër. Dhe me dhe i shkuptoj unë është që do të zhvendoset vetëm zyra e gjendjes civile, pra njësia administrative Sakran mbetet, me Jelbenja ndoshta dhe ata që nuk kanë mundësinë do të ndihmojnë punonjësit atje, zhvendoset zyra e gjendjes civile, që do të duhet të jetojnë më larg, kur të kenë të nevojshme për të rinovuar, pra pak a shumë karta dhe identitetit apo pasaportat. Kjo besoj është historia. Po pra është. Kjo është historia, ashtu siç e përshkruat ju, por megjithatë, kjo i ka indinjuar së tepërmi banorët e Sakranit, të cilët duke, siç theksova edhe më parë, pra duke parë që kjo është një njësi administrative tepër me një numër tepër të lartë banorësh, pra kërkojnë që t'i kenë shërbimet pranë, madje banorët e Sakranit të kësaj njësi administrative, pra kanë kërkuar që të kenë edhe bashkinë e tyre, pra fshatrat e Luginës së Vjosës, dhe përballë këtij entuziazmi, pra ata shohin që kanë edhe largim të shërbimeve, çka e ka bërë situatën edhe më shqetësuese për ta. Mirë, Marcela, faleminderit për këtë komunikim dhe ditë mbar.